Nisë në gjykatën e krimeve të rënda procesin dhe biznesmenit Arben Froku i akuzuar për vrasin e krye komisarit të policisë Dritan Lama, një ngjarje kjo ndodhur në shkurtin e vitit të kaluar. Seanca ka shërbyer për t'u dhënë avokatëve mbrojtës të Frokus pamjet e disa disqeve që ishin unik për prokurorinë e krimeve të rënda dhe ku duke itinerari i Frokut të mbrëmjen e vrasjes së krye komisarit. Por seanca zgjati vetëm 15 minuta, kjo për shkak të kërkesës së biznesmenit, që përveç avokatit Tonin Prendi që ishte prezent në seancë të përfaqësoi edhe nga avokati Genci Gjokutaj që nuk ndodhi në sallë. Kërkesa është pranuar dhe nga prokurorët Enet Nakuçi, Anton Martini dhe Njezi Seferi, vetëm që ditët e shtyrjes së seancës të mos llogariteshin tek afatet e paraburgimit të Frokut. Gjyqtari Dritan Allunaj, që kureson togat e zeza, caktoi datën 26 mars për seancën e ardhshme, si dhe vendosi që seancat të jenë të përjashtme çdo ditë të mërkur. Krye komisari Lama jo ekzekutua pranë banesës së tij në Selit, ndërsa krimet e rënda akuzuan dhe arrestuan në Greqi biznesmenin Froku për ngjarjen, kjo edhe për shkak të një konflikti që ai kishte pasur me kryekomisarin për shkak të detyrës së këtij të fundit gjatë kontrolleve sipas planeve të masave të drejtorisë së përgjithshme të policisë. Vet Froku i ka mohuar këto akuza.